Territori shqiptar për datën 6 qershor 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme, me dominim të kthjellimeve dhe intervale të gjata me diell në të gjithë vendin. Vranësira do të jenë të pakta dhe kalimtare, kryesisht në relievet malore gjatë orëve të pasdites. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa pasditja vijon me mot të kthjellët dhe temperatura tipike verore. Mundësia për reshje mbetet shumë e ulët. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 12 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 31 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 10 deri në 12 orë me diell. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth 8 deri në 9. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:01 minutë, ndërsa perëndimi rreth orës 20:18 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë: Shkodër 18 deri në 31 gradë Celsius, Kukës 14 deri në 27 gradë Celsius, Peshkopi 13 deri në 28 gradë Celsius, Tiranë 15 deri në 29 gradë Celsius, Durrës 18 deri në 28 gradë Celsius, Kavaj 17 deri në 28 gradë Celsius, Elbasan 17 deri në 30 gradë Celsius, Berat 18 deri në 31 gradë Celsius, Korç 12 deri në 25 gradë Celsius, Vlorë 19 deri në 28 gradë Celsius, Gjirokastër 13 deri në 27 gradë Celsius, Sarandë 18 deri në 28 gradë Celsius.